30 deputet të Kuvendit Republikës së Shqipërisë kanë vënë në lëvizje Gjykatën Kushtetuese, e cila do të mblidhet në 18 janar në seancë plenare mbi bazë dokumentesh zyrtare. Një katërta e deputetëve të parlamentit kërkojnë nga Gjykata Kushtetuese deklarimin si të papajtueshëm me kushtetutën të protokollit ndërmjet të qeverisë Republikës Italiane dhe Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë për forcimin e bashkëpunimit në fushën e migracionit dhe ndalimin e miratimit të kësaj marrëveshje nga parlamenti. Deputetët e opozitës kërkojnë pezullimin e procedurave që parashikon protokolli i firmosur në 6 nëntor të vitit kaluar në Rom, mes Zotit Rama dhe zonjës Giorgia Meloni. Parlamenti e kishte parashikuar këtë marrëveshje ta kalonte në seancën e datës 14 dhjetor, por ndërhyrja e Gjykatës Kushtetuese në 13 dhjetor i pezulloi procedurat. Si palë të interesuara në këtë proces që është i pari për nga rëndësia ndërshtetërore në Gjykatën Kushtetuese për vitin 2024, janë Presidenti i Republikës së Shqipërisë, Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, Këshilli i Ministrave dhe Avokati i Popullit.